Mrekullia e këtij ajeti është sa i përmend atë që është më e vogël se sa një atom dhe që u zbulua në një kohë kur askush nuk dinte asgjë për atomet. Në të vërtetë, jo shumë kohë më parë, mendohej se atomi ishte grimca më e vogël në univers. Përbërësit më të vegjël janë një zbulim shumë i vonë. Kurse Kurani flet sakt për të. Allahu i gjithfuqishëm thotë: "Më e vogël se, i madhëruar qoftë Allahu."